Kënga e re dedikim për borën ish banori zbulon detaje nga gjendja momentale e Donaldit, ai akoma është konfuz. Donald Veshaj sapo ka publikuar një projekt muzikor duke provuar për herë të parë veten si këngëtar. Më njëherë pas publikimit u tha se teksti dedikohej borës si kërkesë për rikthim. Megjithse, një gjë e tillë nuk është konfirmuar ende nga aktori. Ai zbuloi se Donaldi nuk është qetësuar akoma pas daljes nga shtëpia duke thënë se shpreson të shohë të lumtur me këdo që do të jetë. Unë dua vetëm që ai, djalë, qoftë triksa, qoftë bora, dua që ai të jetë i lumtur. Përsa i përket këngës nuk mund të jap asnjë koment, do ta tregoj koha. Besoj se edhe ai është akoma konfuz, sidomos pas daljes. Ai çfarë s'ka kaluar në atë shtëpi nga ana emocionale, është prehur ish konkurrenti Kledi.